Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se pajtohet për zgjedhjet të parakoshme në veri të Kosovës, por së pari ka thënë ai duhet që banda të mbështetura nga Beogradi të kthehen në Serbi ose të arrestohen në Kosovë. Në një intervistë Kurti ka thënë se detajet për zgjedhjet e reja të diskutohen me të dërguarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak dhe të dërguarin e posaçëm për Ballkan Gabriel Escobar, të cilët pritet të vizitojnë Kosovën në javën e ardhshme. Nuk e mohoj mundësinë për zgjedhjet e reja, por drejtësinë së pari duhet ta vendosim në vend. Njëherë duhet të dalin para drejtësisë bandat në veri. Për deskalim bandat e dhunshme duhet ose të kthehen në Serbi, ose të arrestohen në Kosovë, dhe pastaj të mund të kemi zgjedhje të parakoshme, ka thënë kryeministri Kurti. Javën e ardhshme Lajçak dhe Escobar do të vinë në Kosovë dhe ne do t'i diskutojmë detajet, edhe unë besoj në zgjedhje të parakoshme, por na duhen edhe rendi e ligjit së pari, ka thënë ai.